Monika Lubonja me sa duket po mendon që t'i afun biqaris. Ishbanorja Big Brother VIP e ka përmendur shpeshherë që është biqare. Ajo ka shpërndarë në faqen e saj në Instagram një pyetje të ndjekësve të saj, të cilët të pyetën: "Kur do të na bësh nusa me vello?" Përgjigjja që ajo ktheu ishte: "Ja të shikojmë nga 24 tani." Përveç kësaj, ajo ka folur edhe për marrëdhënien që ka me Romeo Veshajn. Një pyetje që u drejtua asaj ishte: "A do doje të ishe sërish pjesë e Big Brother VIP 3-shi?" Me që është edhe Romeo Veshaj besoi. Monika u përgjigj duke thënë: "Po, do të jem. Do vazhdoj me Romeon." Aktoria e njohur e humorit Monika Lubonja ishte një nga banorët më të komentuara në Big Brother VIP. Në një intervistë televizive, aktoria ka folur mbi eksperiencën e saj në Big Brother, raportet që ka me ish-banor, duke përmendur këtu balerinin Ilisha Qirin dhe aktoren e humorit Ariela Dymirin. Lubonja ka thënë se ka ngelur pak e zhënjur nga Big Brother VIP sepse ka dhënë më shumë se sa duhet brenda shtëpisë. "Më vjen keq shumë në momentet kur jep shumë nga vetja, që ju beson që ju ke ndenjur pranë në momente të vështira për loj, për momentet që kalojnë njerëzit dhe këtë miqësi ta kthejnë në bumerang. Kjo është gjëja që mua më vret më shumë dhe po të rri fto, do të jem më mirë se sa kur jap. Zhgënjimi vjen në momentin kur ti jep maksimumin dhe ke mbajtur shumë ekuilibra. Ti ke dhënë gëzim, atmosferë, jo gjë e lehtë për mua dhe mentalitetin ton. Pastaj njerëzit dhe shumë gjëra të diskutohen ato niveli që ti nuk i pret. Nuk them se është zhgënje, pasi zhgënjimi për mua është diçka shumë e madhe," tha Monika gjatë intervistës.